ajo çka e kisha këshillu vetin, po edhe këtë muslimanët, çka është, do thot veprat mi bë për hir të Allahut. Jo, qysh nam teket neve këta. Se çat vepër çka e bën për Allah, e kita Allah. Çat vepër do thot çka nuk e bën për Allah, s'ka pisajna kur gjë. E në veçantë do thot Ramazani është strikt për Allah. Se Allahu dhu Gjilal në një hadith kutsi ka thonë, e sobu li, o ene e dzibi. Agjerimi është për mu, edhe unë është për blej ata. Edhe se këtë veprat, mund është me bo për hatër njerëzve. Mund është me falë për hatër, me të pa dhe një kush jetë të falë, ose mund është me dhonë zeqatë, që me thonë dhe një kush valaj, i gjimert ko ka ki, a mërvesh. Ose mund është me shku në haqë, me thonë njerëzit haqi. Ama a mund është me agjinu për, me thonë njerëzit valaj, ko ka të agjinu filani? Ja, pse? Se agjerimi është punë e mshef. Shka veç Allahi e din, a e ke bon ti një jetë, a si ke bon. Se ti mund është me nejtë pa buk, ama si me së të kështë bon një jetë, s'ki agjerim. Po një jetë janë shaj, shka dhe thot, dhe ban ti jetë që i me agjerim, ose pa agjerim. Edhe nuk hanë edhe nuk pinë, për hirë të Allahu dhe gjerë. Po ka dhe njëherë edhe me hangër edhe me pi, me harres, jo t'ja apet je me agjerim. Sa Allahu dhe Gjilal ka dash ty me të shqy. Edhe ki ibadet është një ibadet i veçantë. Qka bëhet vetëm se për hirë të Allahu dhe Gjilal, inshallah Allahu dhe Gjilal në është përblen. Zoti është përblet. Amin, farinderit shumë.